Faleminderit për prezencën e sotme në këtë aktivitet për të parë mundësitë e hapësirë dhe shumta që kalaja e Krujës ka për të shkuar në një tjetër nivel të zhvillimit turistik. Good morning to all. I'm very glad to be here today. We are now about to initiate the works, the intervention in the beautiful 18th century residential dwelling, which is next to this museum, which is hosting one of the oldest ethnographic museums in Albania. And the works are planned to last about 8 months. And together with our colleagues from the Ministry of Culture and the European Union delegation, we consider and see every of these sites as platforms which are able to bring about systematic changes. I'm very pleased to be here with all of you to witness the start of two important deliverables from the EU in Kruja. E kemi filluar tashmë një punë shumë të mirë në këtë vazhd, gjithmonë jo vetëm duke u ndalur në restaurimin, por duke parë gjithmonë e më tepër funksionet e shtuara ose të munguara ose potencialet e fjetura. Programi i Bashkimit Evropian EU for Culture, BE për kulturën, është një tjetër burim energjie dhe njëkohësisht sinergjie mes nesh dhe Komisionit Evropian.